I must remind you that më duhet t'ju kujtoj se njerëzit e Milan Radojçit që morën përsipër atë që ndodhi në Banjs, thjesht u zhdukën. Tani askush nuk e di se ku ndodhet ai, se ç'po bëhet me të. Nuk po ndodh ndonjë procedim ndaj tij apo diçka e ngjashme. Kjo më jep mua përshtypjen se ishte një përpjekje e dështuar dhe se askush nuk është gati të bëj një sulm tjetër. Ndaj unë nuk shoh shanse për një keq kuptim të ri nëse do ta quanim kështu. Dhe tani në Kosovë është çështja e targave me serbët e Veriut që duhet të ndryshojnë targat dhe kjo përshkon shumë qetësisht, nuk ka më makina të djegura dhe ma uni që blokojnë rrugët. Dhe idetë për organizimin e incidenteve në veri të Kosovës për momentin i përkasin historisë. Aleksandër Vuçiç drejt tani është uruar vetëm nga zëdhënësi i Kremlinit dhe nga Viktor Orban. Ju ka bërë përshtypje kjo? Asnjë nga liderët perëndimor? I think that West don't want to congratulate. Mendoj se perëndimi nuk dëshiron ta uroj Vuçiç sepse nuk duan të negociojnë me të më. Ata duan që ai t'i bëjë gjërat pa vonesa, pa premtime të mëtejshme dhe pa pritje më të gjatë. Ata thjesht duan që ai të bëjë punën e tij. Dhe po e trajtonin si dikë me të cilin nuk ka më negociata, por ka urdhra, urdhra të cilët duhen zbatuar. Kjo është dhe mendoj se Vuçiç nuk mund t'i bëj ballë gjithë këtij presioni, sepse do të krijonte presione, tensione të brendshme, të cilave ai nuk do të mbijeton të dot. Një shqetësim tjetër i shumë liderëve perëndimor, por edhe analistëve, ekspertëve të sigurisë, është tentativa për një vatër tjetër tensioni në Ballkan, duke parë atë çfarë po ndodh në Ukrainë, në luftën në Ukrainë, pra gjithmonë qëndron frika se Putin do të kërkojë një front tjetër për të tërhequr vëmendjen. Ja doli pak sa me rastin e Izraelit, ku Shtetet Bashkuara po qëndruan atje, por një vatër tjetër në Ballkan do të rishte vëmendjen edhe të NATO-s edhe të vendeve të tjera. Mendon se ka partnerët e duhur dhe të fuqishëm në Ballkan për të realizuar këtë Vladimir Putin? It is very obvious that është shumë e natyrshme, shumë e qartë që mjeti vegla e presidentit Putin në Ballkan është Milorad Dodik. Dhe ai është i gatshëm të bëjë afera të pista. Vuçiç ka frikë nga Putin, por besoj se ai do të bëjë sa të mundet.